Bashkia e Kuksit ka kërkuar rekonstruksionin e të gjitha godinave arsimore të qytetit. Sipas autoriteteve, gjendja infrastrukturore e këtyre ndërtesave është mjaft e dëmtuar si pasojë e personave të papërgjithshëm që gjatë sezonit të pushimeve verore kanë thyer xhama dhe kanë ndërtuar pjesë të ndryshme të godinave. Sipas nënkryetares së Bashkisë së Kuksit, Alketa Cenaj, janë evidentuar të gjitha godinat arsimore që janë dëmtuar përpara nisjes së procesit të mësimit. Gjatë gjithë periudhës që nga qershori dhe në vazhdim, ne po merrim me lyrjen e gjitha objekteve shkollore. Deri tani kemi përfunduar kopshtet dhe qerdhet të lagjës 1, 2 dhe 3. Kemi mbaruar lyrjen në shkollën 1 qershori dhe shkollën Avni Rustemi. Momentalisht po punojmë në shkollën Riza Spaiu dhe në shkollat e tjera. Në rrethin e Kuksit janë 62 godina arsimore përfshir sistemin 9-vjeçar dhe të mesëm. Pritet që viti i ri shkollor 2013-2014 të nisë me datë 16 shtator.